mjekun imunolog Gentz Sulcebe për ta pyetur në fakt për koronavirusin. Jemi rreth 4 muaj nga momenti kur në ditën e parë të dhjetorit u evidentua në Wuhan, provincën e Kinës, dalje e një virusi që ende mbetet enigmatik, i panjohur për pjesën më të madhe të shkencëtarëve, të mjekëve. Çfarë dim aktualisht për këtë virus, profesor Sulcebe? Faleminderit për ftesën zyrtare. Unë do të bëja problemin pak më të qetë, se sa thoni ju, nuk kemi të bëjmë me një virus enigmatik. Tashmë ky virus është një virus që në një moment të caktuar ka bërë një mutacion dhe nga një virus me një dëmshmëri të pakët është bërë një virus që është patogen për njeriu dhe njëkohësisht mund të transmetohet nga njeriu te njeriu. Tashmë ky virus është një jetë mirë, është sekuencuar kodi gjenetik i tij dhe kjo ka shërbyer si bazë edhe për testet diagnostike që bazohen pikërisht në këtë kod gjenetik. Dihet mirë për diku edhe se si ky virus rrëfon në organizëm, lidhet me ca receptor në qelizat e sistemit të frymarrjes, që janë receptor të inhibitorit të angioenzimet dhe futet në qelizat e sistemit respirator. Pra, njihet pak a shumë mekanizmi e veprimit të tij, por ajo që nuk njihet akoma është kuadri plot i smundshmërisë që ai jep. Por deri tani në këto 3 muaj të kësaj epidemie, po kuptohet që në një masë të madhe të rasteve, domethënë mos themi deri në 80% të rasteve, ky virus jep smundje të lehtë, pra një grip të zakonshëm. Madje deri në 40% të rasteve mund të japi thjesht një mund të jetë pa simptomatologji. Pra, mund mos kemi fare asnjë shenjë smundje dhe ta kalojmë si thuhet në këmbë. Pra, deri në 80% të rasteve ka mundësi që kjo smundje të kalojë ose në këmbë ose me shenja të lehta që ne nuk i vëmë re shumë ose i kalojmë pa ndonjë problem. Në 15% të tjera të rasteve, shenjat mund të jenë më të rënduara, temperatura më e lartë, kolla më e qartë dhe vetëm në 4 deri në 5% të rasteve pra klinika simptomatologjia mund të jetë më rënduara dhe do të provojë shtrimin në spital për një asistencë mjekësore, sidomos për sa i përket rrugëve respiratore që mund të jenë më të prekura në këtë rast. Pra, njihet pak a shumë dinamika e smundjes. Tani është kuptuar deri tani nga epidemiologët që ka një infeksiozitet, pra një ngjitshmëri të smundjes më të shprehur se gripi i zakonshëm. Dhe gjithashtu njihet pra pak a shumë rrugët e përhapjes së tij. Gjithashtu njihet nga epidemiologët, nga imunologët dhe virologët pak a shumë historia e këtyre epidemive virale. Si shembull merret epidemia e virusit të gripit spanjoll para 100 vjetëve të 1980-s, si pati një përhapje globale të tillë që erdhi pikërisht nga një mutacion i virusit të gripit, të influencës, që shkaktoi një smundshmëri shumë të lartë. Doktor Sulcebe, kam një lajm të minutës fundit, të lutem ta ndajmë bashkë me teleshikuesit dhe me ju. Lajm i minutës fundit, breaking news, ndoshta është një lajm nga më të mirët që kemi marrë këto ditë, është shëruar, ka dalë negativ pacienti zero, një nga pacientet e parë të infektuar në Shqipëri. Lajmi është bërë publik tani që flasim nga Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila thot pikërisht këtë, lajmi mirë, pacienti i parë që nisë rrugtimin e shërimit nga COVID-19 rezulton negativ, kontakti i parë i pacientit zero që u identifikua me koronavirusin e ri në Shqipëri. Do të kryhen testimet të tjera, thot Ministre e Manastirliu, për të monitoruar gjendjen e pacientit. Por, ka dalë pra rasti i parë rezulton negativ, shpjegohet nga ministria që ky është kontakti i parë i pacientit zero që është identifikuar në vendin tonë. Pra, nuk është vetë pacienti që e ka pasur, pacienti zero, le themi, por kontakti i parë ka rezultuar negativ. A është e mundur shërimi në një kohë kaq të shpejtë, doktor? Po,
pa ka shumë becurie e smundjes është e tillë që ajo evoluon në 2, maksimumi 3 javë. Pra, në 3 javë, maksimumi, pra, i smuri nga shenjat klinike fillojnë dhe të pësohen, të arrinë maksimumi në ditën e 10, pastaj të pësohen, edhe në javën e 3 ai përmirësohet dhe shërohet në kuptimin e plot të fjalës. Sa teste duhet bëhen që të dalin negativ për të kuptuar që pacienti është tërësisht i shëruar? Me sa di unë, rekomandohet që brenda në një distancë prej 24 orësh të bëhen dy teste të diagnozës molekulare të dalin negativ, që ne të themi që ky smur e ka eliminuar virusin. Ky smur tashmë është i shëruar, sa ne e shohim klinikisht, ai s'ka më temperaturë, është i qetë, s'ka më koll, por duhet që ta quajmë të shëruar plotësisht që ta ketë eliminuar virusin në mënyrë që të mos bëhet infektiv për njerëzit e tjerë. Pra, të kthehet në komunitet dhe të jetë pra imunizuar tashmë, ai ka imunitet dhe njëkohësisht të mos infektojë, të mos eliminojë viruse që të infektojë të tjerë. Pra, që nga momenti që dimë të fundet dhe në të stat, duhet të presim rreth 3 javë të partën. Një pyetje të fundit, doktor, ka shumë mite dhe të vërteta, apo jo të vërteta që qarkullojnë. Për rritje të imunitetit, a duhet të konsumohet sa më shumë portokale, limon, mandarina, vitamin C, apo nuk hynë fare, për të pasur një lloj mbrojtje imunitare ndaj COVID-19-s? Pra, këtu duhet të kemi parasysh përse e përket imunitetit, që ne kemi imunitet të gatshëm, i cili reziston të gjithë infeksionet, të cilët ne kemi në ambient, dhe imunitet të fituar. Pra, në këtë rast, dhe këti koronavirusit, imuniteti duhet krijohet, të bëhet i fituar. Pra, ne duhet të vijmë në kontakt me këtë infekcion që të krijojmë imunitet. Pra, dhe duhet presim që sistemi imunitar të reagoj në mënyrë normale. Sistemi imunitar njihet mirë sot, dhe kjo është, duke është për një fshet, njihet se si reagon, dhe duhet në qofë se infektojmi, dhe kemi shenjat të smundjes, duhet kemi të qetë ta presim me qetësi evolucionin e smundjes dhe të presim që ky sistem imunitar të fitohet, të futet në lojë dhe të eliminoj virusin. Pikrisht, sistemi imunitar i fituar duhet të futet në lojë në të rastit të infekcion, i duhet një javë të paktën dhe në 10 ditë, maksimumi 2 javë. Kjo varet nga predispozicioni gjenetik individit për të reaguar ndaj infekcion në të rast nga koronavirusi. Disa e kalojnë në këmbë, pasi problem, disa smurë, disa të spital, disa mund të duhet një javë, disa 2 javë, disa e qikë pëtej. Faleminderit, doktor, faleminderit edhe për qetësinë që përcjell edhe për faktin që thua që nuk është ndonjë frikë kaq e madhe sapo e përjetojmë të gjithë. Faleminderit për këtë komunikim me ne. Vetë kufizuar, self-limit, dhe më thënë, më shërohet vetë. Nuk duhet të vërsulim marim medikamente, ose të vërsulim në shpital, sepse në shpital duhet shkojnë vetëm ato të smurë të cilët kanë nevoj për asistencë respiratore, për të marë oksigen dhe në rasin më të avansuar për të bërë frymarrje të asistuar. Pra, ne duhet mësojmë që të trajtohemi në shtëpi, me ashtu si trajtohemi për një grip të zakonshëm, qetësi, lëngje sa më tepër, temperatura dhe kolla, të dyja këto janë simptoma mbrojtëse të sistemit imunitar, pra nuk duhet luftojmë këto simptoma, por duhet të presim që sistemi imunitar të funksionojë, të jemi të qetë dhe të përdorim medikamente të arsyeshme, sigurisht edhe me asistencën e mjekut, dhe mjekët mund të asistojnë pasi problem edhe online nëpërmjet medjave, nëpërmjet WhatsApp-it, dhe sepse s'ka nevojë që mjeku dhe nuk ka mundësi fizikisht mjeku të shkojë të çdo smur aty ku ai paraqet shenjat, dhe duhet të presim që të kalojë smundja pa alarmizma dhe pa duke u përpjekur sidomos që të mos e infektojmë të tjerë. Pra, kjo është çështja e duhur që do donim të dëgjonim nga mjekët në fakt. Faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim me ne. Faleminderit juve. Faleminderit.